Miq të dashur, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në kafeinë e Indevallin Radio 105.7, sigurisht 069-22-96-46 është numri i celularit. Nuk do të flasim më për destinacione dimërore, i lam duart me destinacionet, sigurisht vetëm për momentin, i lam duart edhe me teatrin në të gjitha kuptimet e fjalës, me temën që kishim për diskutim pak më herët, tani do flasim për një pyetje që na mundon prej kohësh, në fakt, sidomos për ju që keni ndjekur kronikën e Zezë ose politikën kohët e fundit, është gjithmonë në perceptimin publik është qarku me më shumë problematika, është gjithmonë dilema se kush ka më shumë krim dhe ndëshkim dhe pasion e tjerë tjerë, me gjithatë ndryshe nga Vlora, nga Tropoja, apo nga vëndet tjere ku e pristim të kishte probleme, do t'i na doli që qarku i dursit bën më shumë rëmuj edhe pse nuk duken, edhe pse është aq bukur. Dhe ndaj për këtë çështje sigurisht kam një person që është në atë qark, është zgjedhur në atë qark, por dukshëm nuk ka lidhje me atë qark. Zonja Nora Malaj, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, si dhe mirë gjeta. Si shkoni? Neve mirë, ja e pa dita sot është pak e ftohtë, por shpresojmë shumë që moti të ngrohet dhe thuhet si temperatura të shkojnë deri në 26 gradë. 27 sipas parashikimit që lexova unë para pak minutash për shikuesit dhe dëgjuesit e kafeinës. Ndërkohë nëse do bëjnë në Durrës ky program dhe quhej Kokainë me Flavion, zonja Malaj, si ja bëni një herë pyetja e parë? Si ja bëni atë qark? Ai qark shumë interesant dhe shumë i bukur për hir të historisë. Zot, ti referoheshim lashtësisë, ju e dini shumë mirë që Durrau ka qenë nga vendet dhe nga qendrat ku i dha zhvillim gjithë njerëzimit në kohën e Ilirisë. Por qasjet e zhvillimeve janë nga më të ndryshmet, kështu që në trendet e ndryshme të kohës ka dhe situata të cilat unë të doja shumë të mos ishin këto që shfaqen, sidomos në këto ditët e fundit, por ato vërtetojnë edhe dhimbjen e madhe të asaj që shpeshherë kemi thënë që zgjedhjet e si vjetme ishin e vjetshme, domethënë të legjislacionit aktual, ishin të tilla që kishin problematika shumë të mëdha pikërisht në kuadër të asaj që quhet kanabizimi i vendit, problemi i drograve të forta apo drograve të tjera apo qendrë kthimit për fatin tonë të keq të Shqipërisë në një qendër ku bëhet edhe përpunimi, transportimi dhe vend ku padashur e ka futur në një hartë të kuqe, të vijës kuqe, të asaj që ju e thatë më parë dhe që unë nuk do të kisha dëshirë që ta përdornim se është kthyer dhe si në një fjalori të përditshmes dhe se në një pozicion të së përditshmes. Dhe fakti i elementeve të krimit i cili tashmë nuk është më i fshet, po shfaqur dhe shfaqur fuqishëm, duke dëgjuar edhe histori të ndryshme të futjes edhe të njerëzve që janë të zgjedhur apo të situatave të vështira, tregojnë që përballja me krimin apo fjetja me krimin sot është bërë bashkëtesë dhe kjo është dhimbja më e madhe. Kur flasim për një qark, siç është qarku i Durrësit ku futet edhe kruja dhe fushkruja, ngjarjet e fundit të cilat ishin më shumë se sa tronditse, më shumë se sa telenovel, më shumë se sa element dhimbje, ka realisht dhimbje për të gjithë aktorëve dhe faktorëve që luajnë. Për spektaklin politik të radhës. Për te, zdua fare ta fus në elementin politik, madje ndonjëherë të dhëm fakti që ti je pjesë e politikës, po ndërkohë kupton që impakti social dhe problematika sociale është aq shumë e madhe sa që realisht në shkrimet e mia të fundit, në prononcimet e mia të fundit, jo vetëm në kuadër të qenurit deputetë zgjedhur e kësaj legjislature në këtë qark, por edhe si një njeri që ka dhënë kontribute në fushën e edukimit dhe vazhdon të japim fushën e edukimit për 35 vitesh, por edhe si një intelektual, jo pseudo intelektual, sepse me fjalën intelektual po tallemi shumë, po intelektual, thot Habermasi, është ai njeri që përtej diplomës së tij merr përsipër të bëjë disa kauza, dhe unë personalisht kam treguar që ka marrë disa kauza edhe personale, edhe në pozicionin politik, por dhe në pozicionin social, dhe kur kam qenë pjesë reale dhe kontributore e shoqërisë civile, për cilën neve jemi njohur bashkë, jo në kajën politike, por në këtë kajën tjetër, më bën të kuptoj që nëse zërat do të jenë real për të diskutuar dhe jo për të anatemuar dhe për të dhënë zgjidhjet e problemit, më shumë se kurdoherë ka ardhur momenti tani për të zgjidhur këto situata të cilat realisht kanë kapur çdo kënd. Është historia e sëmundjeve seksualiste të transmetueshme, kujtohet kur u hap historia i Vajsit atyre, që njerëzit nuk e kuptonin që ishte problemi i të gjithëve, po mendonin që ishte problemi atyre që i kishte zënë.
Kështu është edhe problemi i historisë sot ngjarjeve me të cilët ne përballemi dhe shpeshherë nuk kuptojmë që gjërat nuk bëhen me aksion, po duhet i vësh gishtin kokës, realisht kokës për të kuptuar se si duhet në bërsa zgjidhje të mira në mënyrë që të mos kemi këtë histori. Për te qasjes politike dhe me që për të ndaluar dhe disa nga çështjet që preket ju, zonja Malaj, një drejtues i lartë i policisë shtetit dhe drejtues i emëruar gjatë marrëveshjes së 17 majit për në krye të burgjeve, zoti Arjan Hoxha, deklaroi në këtë studio se në fakt ka pasur pushime të gjata pas aksionit të Lazaratit policia shtetit dhe me sa duket në i futën të dyja këmbët në një këpucë gjermanët dhe ndaj ndodhi operacioni dhe mega operacioni i quajtur Volvo 4. A e ndani këtë qëndrim dhe ju? U mendoj që historia e Lazaratit ka qenë një histori e lashtë së, sa vetë sa vet, bota. vetë eksistenca jon, ndërko që u bë një luft frontale me Lazaratin, po sigurisht ishte shumë mirë që të zhdukej krimi, për arsye se më kujtohet në kohën kur për para se unë të bëjsha, të zgjidhesha deputet e qarkut të Durrësit, kur kam qenë në pozicione dhe në postet të ndryshme, por edhe në kontribute të ndryshme sociale, një nga pikat më të forta ishte lufta kundër impaktit që krijonin këto problematika të elementëve narkotik në drejtim të luftës për të shrënjosur deri për të zeruar këtë problem dhe më kujtohet kemi bërë disa ndërgjegjësime atëherë në kohën kur unë kam qenë zëvendësminist arsimit me policinë e shtetit, me sistemin e edukimit, me sistemin e arsimit. Po, kemi punuar shumë me Pamekën, kemi punuar projekte shumë të mëdha. Dhe menduam që kishim mbritur një stat dhe nuk e mendonim, të patën unë në qasjen time, nuk doja të pranoja, që erdhi një moment që u mbarë aq shumë problematika, sa që problematika nuk ngeli më ke një zonë e qarkuar, apo e rrethuar, apo e mirë menaxhuar, apo e keq menaxhuar për gjitha llojet e problemeve, por në një farë mënyrë e izoluar, dhe papritur si një murtaj, ajo u përhap në të gjithë Shqipërinë dhe shikojmë që historit e shfaqeve të formave, të informacioneve, të indicieve, që në përgjithësi opozita e asaj kohe dhe opozita e kësaj kohe i dha në formatin e indicieve, pozita duke dashur ta quaj problem politik, dhe këtu është problemi madh që kemi ne. Asnjëherë nuk kemi vesh për të dëgjuar, sy për të parë dhe gojë për të folur, po gjithmonë themi që, oh, se kur ke qenë ti në karike, qa keni bërë ju, po tani pse po dilin në këtë pozicion dhe nuk kuptohet që në pozicione të ndryshme dhe në kënd vështrime të ndryshme ti e shikon realitetin ashtu siç të përballet. Kjo gjë më kujton një thënie për ta tensionuar pak bisedën, kur LSI-ja atëre bëre koalicion me të djathtën, disa njerëz filluan anatemimin që le të themi shumë njerëz. Po, nuk po them shumë. Trafuat zemrat e majta, thoshte Nano. Po, si e traftuat dhe çfarë bë? Dhe njëri më kapi diku në një bashkëbisedim kështu kafeje dhe më tha: "O zonja Mala," i tha, "po çfarë bëni ju?" Tha: "Ju jetë një herë lëvizni majtës, një herë lëvizni djathës." Dhe unë i thash: "Në fakt keni perceptim të gabuar. Ne jemi gjithmonë në qendër." Po problemi është ju dilni një herë majtas dhe na shikoni djathtas. Pastaj dilni djathtas dhe na shihni majtas. Qartë, që do të thotë shumë e rëndësishme që nëse problemeve do t'i shohësh në kokë dhe do t'i biesh në kokë, por duhet të jesh me duart pastra, jo me doreza që vesh dhe pasi heq dorezat dhe ke bër krimin, uaja ku i kam duart të pastra. Po duhet të jesh realisht me akullore, thoshte gjushi dje, jam akullore. Edhe pse më duket një deklaratë me konotacion seksual e thon nga një burr kjo, jam akullore. Pastaj tha jam Superman. Nuk dua të merrem me këto sepse kuptova që dje Vangjushi ishte në tension shumë të madh dhe dua ta lë. Çfarë lloj tensioni kishte dje Vangjushi? Po në fund të fundit është i zgjedhur kryetar bashkiake i Durrësit dhe si zgjedhur që është çdo lloj, ju e dini shumë mirë, jo aq bashkëbisedim që u dha në emision apo në diskutimet, se po të shikoje dje të gjithë kanalet televizive këtë kishin si prioritet dhe problematik, por edhe sikur të mos diskutoj asgjë fare, në momentin kur ty të hidhen hije dyshimi, se jemi në fazë hije dyshimi, nuk kemi në fakt fazë, dolën përgjimet. Për te përgjimeve, ja ato janë pjesë që diskuton prokuroria dhe gjykatat për të mos hyrë ke gjyqësori i pavarur që në fakt i shkreti është kthyer anemik dhe ende nuk po zhvillon dot për arsye që ne tashmë i dim. E bën njeriu që të ketë një përgjegjshmëri, pra për te përgjegjshmërisht ligjore kemi dy
dy momente. Kemi dhe ato që quhet përgjegjshmëri morale, sepse thelbi i politikës apo identitetit të çdo njeriut ka raportin ligjor, në mënyrë që të shkosh deri atje sa ti të respektosh ligjin dhe të mos bësh gjëra kundra ligjit, se ligji është shumë i hapur, ligji është shumë fleksibël, dhe nëse ti do dish ta zbatosh ligjin mirë, nuk të ndodh asnjëherë keqje, sepse je korrekt me vete. Po ka dhe një kod tjetër që është më rëndësishëm se sa ligji, që ligji është sigurisht nuk lë alternativa për zgjidhje poshtaksative, është kodi i moralit. Okay. Dhe nëse ti në kodin e moralit dhe të integritetit tënd del qartë dhe sakt, atëherë frikrat e tua, në një nga librat që un kam bërë të kesh frikë është mirë apo keq, të bëjnë që në këtë rast të ti duhet kesh frikë dhe ligjin duhet ta kesh frikë, sepse ligji nuk bën që tjetër, vetëm se të përball me situata të cilat në momentin kur me të vërtet mund të jenë kthyer në negativitete, atëherë mbartin problematika jo vetëm për ty si individ, por dhe ty si model. A kishte frikë vënë gjysh dakon brëm? Po ta shikoje, do bëjmë një çik psikoanalizën në gjuhës së trupit për te, duke hequr atë. Do kemi një psikolog më pas, por kam përshtypjen se është më mirë ta diskutojmë me ju këtë psikoanalist. Natyrisht që po ta shikoje në gjithë gestikulacionin apo në mënyrën e të folurit tregon dhe element frike, përballjeje, problematika, se mos harojmë në një moment ai u shpreh dhe realisht aty secili nga ne mund ta kuptojë që tha un jam familjar, jam prind, jam burri një gruaje dhe lajme të ndryshme sigurisht ke fëmijët ndikojnë jashtëzakonisht shumë sepse ne jemi në një situatë ku por dikush i tha që e ke marrë përsipër momentin që je futur politikës sepse edhe Vangjush Dako është autori i deklaratave të ndryshme politike. Absolutisht në momentin kur ti je futur politikës sigurisht që ti ke marrë përsipër ashtu siç ka marrë unë përsipër, për shkakun më ka ndodhur që nuk dalin shpesh herë përgjimet tuaja. Jo, këtë unë nuk kam përgjime për fatin tim të mirë se nuk më ka rënë rruga të ndeshem me këto kategori. I kam pasur aty si thot populli around se me ata kam qenë pjesë, madje nuk dua të filloj historira, ndoshta është momenti i tretë i reflektimit tim mbasi të mbyll të ciklet aktive në politikë. Në ciklet e reflektimit të shkrimeve, do lë disa dokumenta për të kuptuar që nuk është e thjesht të analizosh gjithkënd që merë një në aksion, që është vendosur në kajen pozitive apo në kajen negative, është zgjedhja personale e individit, por është shumë e vështirë të kuptosh që të marrësh një mision dhe këtë mision të qosh deri në fund, sepse shpesh herë luftëtari dhe trimi që ndroni vetëm, kështu që duhet që të jemi shumë të kujdesshëm në atë që themi dhe për fatin tonë të keq, kemi mbarthur një edukim qytetar, pseudo-qytetar, se nuk është qytetari, po edukimi turmës, e cili, kur turma të merë për para, si thaj, filozofia kur turmës. Po, sepse kur turma të rbohet, populli mendohet. Në kuptoj. Dhe ndërsa, kjo përbën problematikë. Në psikologjinë e turmës, që të paktën mua më ka mësuar Artan Fuga, elementi më i keq një turme bëhet emërusi i përbashkët. A ka ndodhur kjo në Durrës? Fatkeqësisht po, sepse kemi tre element. Elementi sa par... pyetje filozofike. U duka i zgjuar në këtë moment. Po sepse profesor Tanin duam ta falenderojmë se kishte bërë dhe një shkrim shumë të bukur sot, shumë të bukur në kuadër të për të treguar vlerën e institucionit që quhet qytet dhe i qytetarëve dhe lidhet pikërisht me këtë filozofi që ju thant. Dhe ka të bëj me qasjen e një individi i cili nuk duhet bëj teorinë e strucit. Dhe ne për fatin ton të keq, në historitë e trishta të votimeve, shpeshherë bëhet ajo që quhet diagnostikimi popullatës. Mburemi sot dhe themi që është ka dalë një qeveri e vetme, se i ka fituar të gjithë elementet për të menaxhuar. Po të bësh një pyetje naive, jo shumë filozofike, do kuptosh që kjo qeveri ka dalë nga 20% e popullatës e ka zgjedhur, ndërkohë që 40% nuk votoi fare. Dhe nga kjo 20%, 60% nuk votoi fare. Nga 60% që kjo 40% që votoi, shkoi në vot në kutinë e votimit një pjesë militantësh, një pjesë njerëzish idealist dhe një pjesë njerëzish pragmatist. Janë ata të moshuarit që votojnë që në 8 për Partinë Socialiste. Edhe duhet t'i falenderojmë sepse ata janë njerëzit që në fund të ditës nuk kanë lëvizur nga instinktami tyre dhe besojnë. Dhe kur njeriu beson, ti duhet kuptosh dhe duhet i vësh gishtin kokës që besimi që nga dhe i verbër, sepse nuk të lën mundësin për të bërë analizën e realitetit me atë që farë ndonë. Ti ndaloj pak këtë çështje analizës,
kur u zhvilluan zgjedhjet e fundit, pati një efekt bumerang te kritikat dhe ankesat e LSI-s dhe Partisë Demokratike për përfshirjen e elementëve kriminal në zgjedhje, sidomos pasi ato zgjedhje zhvilloheshin pasi në një lëvizje geniale politike Rama i kishte dhënë disa dikastere në dorë, qoftë edhe përkohësisht Partisë Demokratike. Me daljen e përgjimeve të Dakos dhe me gjithçka që ka ndodhur mbi të gjitha në qarkun e Durrësit, pasi ne kuptojmë më shumë për fushkrujën, për zotin Raja, për familjen Raja dhe familjet e tjera Avdyla dhe gjithë grupet e përfshira në ngjarjet e fundit. A mendoni se publiku ju ka dhënë të drejtë për denoncimet e bëra jo më larg se një vit më parë? Unë mendoj që publiku ka qenë edhe atëherë me ne, po ka qenë i frikur. Këtu fillojnë elementi frikës. E them elementi frikës sepse kur futet elementi i atyre njerëzve që ne i kemi etiketuar në kuadër të veprave që kanë për element negativ ose element kriminal, atyre njerëzit e thjesht nuk duan të përballen me këtë problematik. Shpeshherë e kanë etiketuar popullin e Durrësit apo qarkun e Durrësit sepse popullata e kryes dhe fushkryes ndryshon nga kjo qase, si popullate butë dhe indiferente. Në fakt nuk është indiferente dhe nuk është butë. Po është shumë analiste dhe të analizon me shumë kujdes në gjitha gjërat e saj. Edhe pse nuk është e shprehur. Por, bravo, edhe pse nuk është e shprehur, por ka dhe frikrat e saj në kuadër se me të vërtet mbarojnë zgjedhjet, por pasaj çfarë do ndodhi. Dhe gjithmonë çfarë do ndodhi është pengu që ne sot e kemi ndërtuar sistemin e jetesës në raport me sistemin e qeverisjes duke e bërë politikën të detyrueshme dhe të varur për çdo individ. Pra, nuk ka individ sot të indiferent, po themi në thonjza, kërshi politikës. Unë detyrova që të drejtoja fushatën e Durrësit dhe atje ju e mbani mend edhe në shumë nga këto informacionet që ne ndam edhe në situatat atyre më kujtohet edhe live. Dhe më kujtohet që ka qenë edhe tritoli i zyrës tuaj elektorale. Bravo, edhe tritoli i zyrës time elektorale, edhe momentin kur neve përveç tritolit na u plagos një nga antarët, pra u qellua me armë, dhe atëherë më kujtohet kur sot presidenti i Republikës atëherë zoti kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim zoti Menda erdhi shumë i revoltuar dhe ju e mbani mend takimet, dy kanë qenë takime shumë të mëdha që kishte bërë ndonjëherë vaki që LSI-ja mund të realizonte një në Fushkruj dhe një në Durrës dhe pikërisht kjo ishte për treguar njerëzit ishin shumë masivisht të ardhur aty. Po problemi i fundit që ishte underground dhe që është natën e errësirë si puna hienave, është ndarja e historive të parave. Pra, elementi i problemit më të madh që kemi sot e etiketimit të Shqipërisë në atë listën e kuqe të shpërdarjes të gjithë tyre lëndëve narkotike. Parat e pista të gjithë këtyre aktiviteteve dhe të gjitha aktiviteteve që u menaxhuan nga grupe të ndryshme, që u bën prezent nga ne, që u çuan dhe që nuk u dëgjuan asnjëherë, që u raportuan, sot nuk bën gjë tjetër vetëm se nxjerrin pasojën e asaj çfarë neve kishim paralajmëruar. Nuk dua ta bëj si Pons Pilati që të them un lava duart sepse e thash këtë gjë, ashtu siç nuk do të pëlqente kurrë që kolegët e mi që janë sot deputet vuajnë këto pasoja për arsye se asesi nuk do të mendoja që tempulli i parlamentit të kthehej jo në tempull foltore e të deputetëve të pa inkriminuar, po të atyre njerëzve që themi se duhet bërë, por varet se çfarë bëjmë. Por tempulli i parlamentit është një tempull që opozita e bashkuar, siç keni qeftë quani, e ka braktisur. Pati një rikthim dje në komision për çështjen e dekretit të presidentit për teatrin, mbaroi dhe ajo histori. Praktikisht opozita duket pa shumë opsione politike. Gjithmonë problemi është fajin e ka opozita dhe shpesh herë në fakt e vërteta është që historia e këtij vendi përfundon me sloganin fajin e ka Saliu, po kjo është histori. Historia është që realisht opozita ka përgjegjësitë e saj, sigurisht në një vend demokratik opozita. Sa të thoni të realisht fajin e ka Saliu, por jo nuk do të thotë. Realisht opozita e ka Saliu e ka bërë historinë e tij dhe duhet respektuar për gjithë doktori është një figurë që ka një tjetër emision dhe kërkon një tjetër dimension. Ndoshta sot për momentin është e vështirë për të bërë vlerësimin e individëve që janë dhe aktiv në politikë, siç është edhe profesor Berisha, por për tek këtij fakti të figurave dhe emrave dhe historive që kanë bërë këto emra dhe këto figura në të gjithë këto vite demokracie, me gjithë
brishtësin tonë në pafundësi për të mos e mbyllur kur tranzicionin dhe duke vazhduar këtë tranzicion është, një... është bërë biznes vazhdimi tranzicionit. Bravo, të falenderoj. Dhe këtë do thoja, është bërë monopol personal i klasës politike që vjen në pushtet për t'i dhënë gjithmonë fajt dhe për të bërë një krahasim, krahasimin më të tmerrshëm që çfarë keni bërë ju dhe çfarë do bëjmë ne dhe harojnë që krahasimin nuk duhet ta bëjnë çfarë keni bërë ju, çfarë do bëjmë ne. Po çfarë kam thënë në fushat elektorale, çfarë programi kam marrë dhe sa realisht po realizoj këtë program, pa janë dy gjëra komplet të ndryshme. Dhe në këtë qasje, realisht opozita sot po bën trysnin më të madhe. Ka disa forma, ka argumentin e denoncimit, ka argumentin e fjalës, ka aksionet politike dhe nuk kanë qënë të pak të aksionet politike. Një pjesë e aksioneve kanë rezultuar pozitivisht, një pjesë ende nuk janë të mbyll, nuk e kanë mbyllur ciklin e tyre, dhe të gjitha këto janë ato që quhen indiciot apo ngacmimet për të lëvizur popullin dhe për t'i thënë popullit që opozita është pjesa e mbështetjes e atyre që na kanë votuar për të bërë zgjidhjen e problemeve, por në momentin kur numri, sepse këtu del forca e numrit dhe kartonit, është në disfavor me ne, atëherë nuk ngelet gjë tjetër që mbas të gjithë argumentave dhe të gjithë mekanizmave demokratik do vinë në momentin edhe të rezistencës e cila lidhet me rezistencë të mbar individve të cilët e duan këtë vend për të mos e braktisur këtë vend. Kështu që plani i opozitës nuk është se opozita është e mefsht, po duhet të përgatitet ajo që quhet horizont pritje. Pra, përpara se ti të shkosh në një betejë dhe betejat të jetë një fund i cili duhet jetë fundi së keqes dhe jo i tmerrshëm, po fundi së keqes së tmerrshme për të realizuar një të mirë shumë të madhe që nuk është karikja e opozitarit, se për rritës së vërtetës niveli më i lartë i hierarkisë së një shteti është deputeti, dhe shpeshherë kur dëgjoj komente të njerëzve që ose ju luftoni për karikën tuaj, kanë një lloj naiviteti dhe mund ndjeki qardhje që ende ne nuk e kemi kuptuar si popullat që ka tre pushtete, katër pushtete. Ka pushtetin e parë që është ju, dhe që të gjithë e kërkojnë, dhe që të gjithë kur nuk ju vetëm pasoreksit thonë të është për histori bisedash, por në fakt ju jeni pjesa më denigruar nga shoqëria, se kur ju ka nevojën ju marrin, dhe telefon, kur nuk ka nevojën ju godasin. Dhe mi që jeni të nevojë edhe kur marrin telefon, më falin zonja Male, duhet ta bëj këtë, se ka rregulla televizioni dhe radio, 069-292-646, po flasim për kaq shumë miks mes politikës dhe krimit në qarkun e Durrësit. Kemi një zonjë fatmirësisht të papërfolur në studio, se është pak e vështirë të gjesh politikan absolutisht të papërfolur, dhe ndjehet kur ka tension në studio me politikanë, disi janë përfolur e patë mbrëm në studio televizive shqiptare, por unë jam e zonjën Nora Male, po flasim për këtë qark fantastik dhe tani jemi te faza e opozitës. Dhe për të kuptuar që mbas gjithë përgatitjes e horizontit të nevojave që njerëzit të fillojnë të qartësohen, se kur ti hipo në një makinë dhe dikur, zoti Rama bënte një test dhe ishte test i mirë, po që tani e ka haruar, se ka vënë sa syze të tjera. Hipte në çdo në darkë, lëvizte me taksistët dhe maste deri kush kishte shkuar barometri të halleve të njerëzve. Tashmë ka barometra të tjerë që i tregojnë. Tani hipën në limuzinë ai. Jo, dhe i thonë që mbreti, megjithëse është lakuriq, është shumë i bukur. Do flasim pas pak për mbretin lakuriq. Problemi madh shumë i atyre që ja thonë dhe atij që i dëgjon, po si duket që ka një tendencë. Tendenca është shumë interesante me të gjithë ata që marrin pushtetin, që ndodh. Sindroma e kalit mbi të, por do e diskutojmë pas reklamave. Miq të dashur, o ju fansa të krimit, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Sigurisht vazhdojmë me zonjën Nora Male, nuk e lam ti drejtoj punëve të saj dhe zonës elektorale. Ndoshta është shumë e frikshme të rikthehesh te zona juaj elektorale, zonja Male, por numri vazhdon të jetë i njëjti, 069-292-646. Pyetja është e thjeshtë, pse ka shumë krim dhe politik në Durrës? Mesazhet tuaja thon mirëmëngjes, dhe dikush më ka shkruar mirëmëngjes Fabio, po i ngatrohet emri drejtuesit e emisionit Flavio Mordial. Temë shumë reale, krimi dhe politika flën bashkë, tashmë nuk çuditemi më, jetojmë në këtë vend të bukur, por kemi qeveri batakçin, hajduti ka hajdutin për të ardhur keq, ndërsa një tjetër thot, mirëmëngjes Flavio, sa për temën jemi populli më i keq në botë, nuk kanë faj këta, e kemi fajin vet, mirë na e bëjnë, kalofshi bukur Qazo. Qazo, thank you Qazo. Në fakt, nuk do të thëja që jemi populli më i keq në botë. Jemi realisht aq mirë
dhe aq naiv, po kemi vetëm një problem shumë të madh. Kemi memorie të shkurtër, kemi rampin e të menduarit dhe të mbajturit mend e kemi shumë të shkurtër. Dhe po ta shikosh, ne jemi në fazën ku tani jemi futur në vitin e 30 të demokracisë, që do të thotë e kemi kaluar dhe adoleshencën dhe duhet ishim të qyeshim të pjekur. Por jo. Mirë, por fatkeqësisht, gjithmonë në zgjedhjet që bëjmë, zgjidhjet, nuk ja u japim shansin atyre që janë realisht të mirë, por nuk e di pse kemi qef të gënjehemi në momentin e fundit. Dhe çfarë ndodh do ta quaja unë, prapë në pamjen, në qasjen psikosociale. Ndodh një fenomen shumë i çuditshëm. Historikisht, betejat në përgjithësi politikanë dhe partitë politike të gjitha llojit kanë qef të realizojnë me njerëz energjik, të fortë, të mirë, që gëzojnë besim. Nuk ka rëndësi nga cili nivel vin, a nga fusha akademike ajo, pasi fusha akademike ka shumë vështirë të ingranohet në politikë. Edhe kanë vështirë aktiv. Edhe kanë dhe shumë vështirë të jenë aktiv dhe në përgjithësi pastaj bëjnë rolin analistit, po dhe atë nuk e bëjnë të plotë, po ta bënin 100% do realizonin atë pushtet që quhet pushteti i shoqërisë civile, që unë nuk e përfundova, se u mora me pushtetin e katërt, po jo me pushtetin e tretë, po që fatkeqësisht në Shqipëri nuk ekziston dhe nuk ekziston dhe pjesa e dytë e sindikatave të pavarura që sot do ta kishin rregulluar çdo lloj mekanizmi dhe do të ishin një nga pjesët më opozitare dhe më oponente të çdo lloj qeverie në interes të qytetarit. Kurse kur ndajmë dhe marrim fitore, po, si vinu stallaret aty. Shtetin e ndajmë me njerëzit që kanë atë që quhet drithije dhe hapësirë të shkurtër veprimi ose që thon yes sir. A nuk e ka për dhe LSI-ja këtë? Edhe LSI-ja e ka për këtë. Të gjithë e kanë këtë sindrom. Është sindroma pushtetit, është sindroma e pushtetit. Jo, dhe nuk është vetëm në Shqipëri, është në të gjithë botën. Dhe një nga problemet më të mëdha kur është folur për korrupsionin, se korrupsioni është shpikën shqiptarët, dhe duhet të jemi shumë të ndërgjegjshëm për këtë gjë. Nuk shpikën as historitë e tenderave, para viteve 90 nuk e dinin ç'ishin tendera, se kishim një ekonomi që quhej ekonomi e centralizuar, dhe ku centralizimi të bënte që një Big Brother i madh të lejonte të bënte në të gjithë këqijat, kishte një të mirë të bëje xhap, dhe kjo u bëm një lloj pseudoedukimi të bazës ligjore, se treguam që pas 90-s u hapëm si vaj në lakra, dhe na ndodhi ajo që ndodh për tek qenia njerëzore, që përpara se të marrni të mirën, që e mira qëndron diku e fshehur në skutën e të gjithë problematikave kur u hap kutia Pandorës, dhe kjo quhet shpresa, dhe shpresa shpeshherë të bën dhe idealist, dhe shpresa shpeshherë të bën që edhe të mos ta pranosh realitetin se thua, "Amë se do bëhet më mirë." Amë se ndoshta Flavio ka një element mirë, nuk është aq i tmerrshëm sa jo. Thuhet, por jo. Realitetet janë shumë kokforte dhe modelet i dalin nga e njëjtja qasje dhe papritur kuptohet që në të gjithë të politikë të brisht ne kemi kuptuar që ne nuk duam pluri demokraci, po duam një mënyrë të menduarit dhe të vepruarit. Dhe parimi është t'i bëjmë lavde shefit, ta bëjmë shefi që të kuptoj, dhe shefi çfarë ndodh? Historia është e tillë. Betejën ka vendosur ta realizoj në një strategji afatgjatë dhe kur është në opozit, të gjithë kur janë në opozit, e shofin shumë mirë horizontin. Dhe janë gati të marrin beteja në emër... Të marrin pushkën të dalin marit. Po, në emër edhe të idealeve dhe të mirëqenisë se besojnë. Kanë elementin i thret subkoshjenca në elementin idealist. Kur marrin pushtetin, ky elementi let, njerëzit me pesh specifike, zakonisht largohen kur e mbarojnë misionin. Dhe është si puna e detit, kur hynë në det, po ta vëshre. Vlerat gjithmonë qëndrojnë në fund, sepse kanë pesh specifike të madhe. Kurse tapat qëndrojnë në sipërfaqe dhe pluskojnë. Dhe çfarë ndodh shefit? Shefi nuk flet më me vlerën, po flet me tapat. Apo ja, jepni këtë mesazh më... dhe bashës dhe kryemadhit? Un po ja jap të gjithë atyre shefave që mendojnë, që quajnë veten shefa, që sot kanë një pushtet shumë të madh. Edhe pushteti në opozit dhe pushteti në pozit është një pushtet shumë i madh. Që nëse nuk do ta shofësh të vërtetën në sy, nëse nuk do kuptosh se cilat janë problemet, dhe nëse do mendosh që realitetet që jemi sot kanë zgjidhje, po zgjidhje janë kështu me një të rënd të lapsit, do tjetë shumë e vështirë. Mi që jemi të problemet dhe të shikuarit të vërtetave në sy,
A diskutoni ju brenda forumeve të LSI-s që mos ndoshta ky Basha nuk i ka gjërat fort në Terezi? E ne në përgjithësi kemi një parim që nuk merrem me komshin, merrem me shtëpin tonë. Që do të thotë, kur zgjedhim fati juaj është i lidhur me fatin. Atëherë kur zgjedhim partnerin në partneritetin e zgjedhjes nisemi nga disa parime. Dhe parimet lidhen, janë shumë të rëndësishme. Lidhen me misionin që kemi si opozit. Kur je në misionin si opozit, është lijen më njanë çdo lloj, po themi, interpretimi personal dhe vendoset mbi interesat për një interes më të madh, për kauzën e përbashkët. Ati ku ka kauza, pra kur flitet për varfërin, nuk shikon nëse qinji ka integritet apo s'ka integritet, është i varfër vëlla, do të haj. Se në të kundërt, nëse ai nuk ha dhe nëse ti nuk e ndihmon, ai nesër do të kthehet në hajdut, pas nesër do t'i bjerë dhe shtëpisë tënde. Pra, është e keqja e madhe. Dhe e keqja e madhe sot që na ka zënë të gjithëve është një e keqja e jashtëzakonshme se edhe nëse ti do të marrësh tani makinën dhe do lëvizësh dhe të është bllokuar rruga dhe nuk të ka lajmëruar njerëj, ti të humbasin aq kohë dhe mund të ndodhin që nga një situatë shumë e thjesht të ndodhin dhe gjë më shumë të mëdha. Pra, ne jemi përpara një situate sot por realisht sot, si kemi thënë gjithmonë sot, jemi në situatën e thënies një nga thënieve më të mëdha që kanë bërë një nga rilindasit e kohës, Konica, i cili ka thënë, Shqipëria lindi nga rasia, do të jetojë nga idealistët dhe do vdesin nga politikanët. Që do të thotë, nëse opozita nuk do marrë rolin e saj, siç unë mendoj dhe kam shumë besim që në të gjitha aksionet që duken si të vogla dhe që njerëzit duan të minimizojnë, thonë që çfarë po bëni, atëherë nesër do të jetë shumë vonë sepse këtu do instalohet fjalë diktaturë është e pakët, po do instalohet një sistem i tillë që pushteti i katërt, që quhet media, do ta harojë që është e lirë më. Do t'i printen duart, krahët, koka, këmba, që shteti do kthehet në ngërç dhe nuk do të prodhojë, që shqiptarët, të cilët sot për fatin e tyre të keqen kanë marrë valixhet dhe kanë ikur nga vendi, kanë ikur nga vendi se s'kan pushtet, se s'kan pozitën, por the pozita lufton fort që të mos besojnë që opozita është shumë e rëndësishme dhe kjo. Sigurisht. Dhe krijon idenë që se ata janë të dobët, se ata nuk dinë, se ata ne kemi një opozitë të dobët, thonë ata nuk kemi, jemi shumë komod. Dhe po ta shikoni Bërtasin dhe thonë pse s'vinin në parlament, po në fakt kanë komoditetin dhe kalojnë pseudoligje në formatin e tillë që askush nuk i kupton, një pjesë e mirë mundon dhe ti Duart Rokansin dhe e keqja nuk është sot kur e kalon, po e keqja është nesër kur ai ndjen kurizin e tij dhe kur ti pastaj bën denoncimin të kthehet dhe të thotë ua po ti kur ishe, çfarë bëre? Dhe haron dhe nuk kupton që ti ke bërë detyrën tënde dhe të gjithë bëjnë detyrën e tyre në qoftë se duan të jenë të qartë në atë që duan të bëjnë. Flitet shumë shpesh për agresivitetin e propagandës së qeverisë në fakt edhe mbi të gjitha për efikasitetin e propagandës së qeverisë dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për i kanë kapur, nuk i kanë kapur mediat. Koncepti i tyre për mesazhin që duhet kalojnë publik dhe për mënyrën se si duhet kalojë mesazhin publik, kam përshtypjen se është pak më i qartë se ai opozitës, sa mos ndoshta ka një problem, siç thot një këngë e Led Zeppelin, communication breakdown, a mos ndoshta keni nevojë për ca PR të tjerë ju si opozitë bashkuar dhe veçanërisht LSI dhe PD që të keni mundësi t'i japni pak më qartë publikut mesazhin që doni të përçoni? Dhe pikërisht këtë filozofi komunikimi? Publiku është, unë kam përshtypje që publiku mesazhin e ka të ndjerë, po ende nuk është zgjuar, në kuptimin se nuk i ka shkuar gjëja ende në atë që quhet zgrip, që do të thotë. Nëse nuk mund presim çdo zgripin në mënyrë ciklike. Do të thotë që po, ti popullatën nuk mund t'i thuash çou vetëm duke bërë ti opozitën. Ti ke për detyrë dhe këtë ka opozita si detyrë. Opozita ka argumentin e denoncimit dhe të zgjidhjes së problemit. Ta vëri në tavolinë dhe ti thotë qeverisë, zotëri nderuar, ke marrë përsi për ta bësh të gjë, bravo të qoftë. Thua që më kanë votuar shqiptarët shumë mirë akoma, thua që kam marrë të gjithë përgjegjësitë, por mos haro, është një histori, historia që u bë gjithmonë studentëve në leksionet e para, ke pemë ai përjetimeve. Të gjithë duan të hypin lart dhe duan të kapin majën e pemës. Po sa më shumë që ngrihesh, mos haro që jo të gjithë japin dorën, dikush jep edhe shkelmin, dikush është rënja nga lart është pikjat në qoftë se ti nuk shikon cilët janë bashkëudhëtarët e tu.
Dhe bashkutharët më të mirë për te pozitës janë dhe opozitarët janë konstruktiv. Dhe që ty të japin shansin që jo vetëm ta kuptosh gjën, po dhe të hysh në raport dhe mos ta banalizosh me situata banale apo me situata majec. Nuk dua fare t'i them këto sepse më duket që kemi ulur nivelin e shkallës intelektuale dhe kuptojmë që fyrja më e madhe që i bëhet të popullit di cila është, jo vetëm se është typ, po i ke ulur dhe shkallën e inteligjencës dhe kupton që ai nuk është inteligjent. Ai është shumë inteligjent dhe opozita e ka kuptuar shumë mirë këtë gjë. Dhe informacionin deri informacionin apo qasjen e komunikimit sot po e bën mbi këtë rrafsh se ka këtë plan. Nesër, plani vjen sepse ka një strategji dhe ju e dini shumë mirë dhe ca taktika në artin e të komunikuarit dhe në mënyrën e ligjërimit dhe informacionin që duhet të japësh qytetarit. Jo gjithmonë qytetari mund ta pranojë sepse kemi shtresa të ndryshme dhe sot fatkeqësia më e madhe e Shqipërisë është që nuk dim se cilat janë shtresat sociale, se është prisur raporti i qytetarit, i raporti i atij që quhej dikur shtresa e mesme, është shtresa e ulët, sot janë bërë të gjithë shtresat kanë një problem dhe problemi i parë, edhe atij që shumë i pasur dhe që quhet monopolist apo i atyre që realisht oligark. Janë oligark, janë 5% e të gjithë të ardhurve në të ardhurave në Shqipëri. Dhe ati që është jo i varfër, po është tmerrsisht i varfër, që janë 120.000 shqiptar, nga statistikat e monitorit sot, janë në nivelin e uris, jo të varfëris, pra është uri. Nuk është fjalë varfëri, është uri, dhe është uri në 1.200.000 banorë, se ka që kemi ngelur. është uri në një vend ku realisht, unë dhe ti, po realisht, jo virtualisht, duhet ishim të pasur po të jetonim në Zvicër nga resurset që na jep vendi, realisht vetëm vendi. Dhe kur nuk bëhen këto politika të qarta, dhe politikat nuk janë filozofi shumë e madhe, është një mirëqenie në të jetuar, është një shans i mirë në edukim, është një shërbim i mirë në shëndetësi që ti e ke munguar, është një qasje shumë e mirë në detyrimin që ke kushtetues si qeveria të të japi punë, dhe në të gjitha këto janë aq të prekshme dhe të thjeshta saqë në fund të ditës kur njerëzit ta kuptojnë këtë xhepi tyre dhe tani po e kuptojnë. Jo, gjepi, vedum, okay. Jo, po do ta ndjejnë. Ta kuptosh është tjetër gjë. Është si puna e fëmisë. Deri sa e ka mamin aty afër, nuk fillon të qaj, po kur e merr uria dhe tund këmbët pastaj, ju e dini si tha Dante Alighieri ke vepra e ti ferri rrath i rrathët e ferrit, që më të mërshme se çdo gjë pastaj ishte uria dhe kur vjen puna ke kondu golini i uris, a ju hëngri dhe fëmijët e ti. Dakord, por dikush, dhe unë preferoj shumë të bëj avokatin e djallit si profesion, me gjithë se nuk kam bërë juridikun, por kam jetuar në Shqipëri mjaftushëm, sa për të bërë atë gjë. Besoj që të tërë në Shqipëri të gjithë ata që vojnë dënimin janë vëruristët më të mirë se të juristët. Çështja është, dikush do thoshte, sidomos e lidhur me faktin, me shprehjen që tha pak më parë që duhet ishim të pasur. Ju, si LSI, keni qenë mjaftueshëm gjatë në pushtet sa për të siguruar që do ishim bërë, ndoshta jo të pasur, por të kishim pak më shumë para dhe pak më shumë GDP se që kemi sot e parë. E dyta, Erion Braçe lëshoi një bombë, në thonjza bombë, shumë të zgjuar në rrafshën e komunikimit, kur tha që ligji i vjetër kishte një projekt ligj shumë të mirë, por në parlament u votuaj i ndryshuar, për shkak të LSI-s, dhe këtë ju a them me siguri se e ka thënë në këtë emision, ma ka thënë publikisht për mua. Çështja është, a ka një problem konsekuence këtu ndoshta? Për cilin ligj ke fjalën? Ligjin e lirave të fatit. Tani të 2015. Sigur ishte bërë një artikull. Sot është bërë një artikull dhe më pëlqeu, nuk e di në cilën nga mediat, ku tregonte se si ka vajtur historia e lirave të fatit në Shqipëri. Që në 1911 dhe deri më sot. Çfarë zogu për lojrat e fatit? Bravo, çfarë thoshte njëri, çfarë thoshte tjetri, çfarë thoshte tjetri. Tani historia e lojrave të fatit është si histori. Unë një herë kam qenë që të jem Nora Malaj. Po sigurisht. Për te i faktit për te Nora, jo, Nora Malaj ke LSI-ja. Po dhe Nora Malaj si nën, si grua, si profesoresh, si mësuese, si qytetare, si një njerëz që jam, që s'kam luetur ndonjëherë asnjëherë me kështu lojra gjëra ku diun çfarë. Sigurisht. Do me thënë që edhe baste nuk kanë vënë, sepse jetën time nuk e qojnë në përmjet basteve, po e vënë në përmjet logikës edhe veprimit dhe kuptojnë që... Se nuk ishtë vënë baste, vënë më baste do dalë deputet e në qarkun më cikleshim në Shqipëri. Asnjëherë, sepse kam 20 vite në politikë,
si vjet bë 20 vite në politikë. Pas kemi parti. Bëra ligjin e barazis gjinore dhe futa gjithë gratë me dëshirën më të madhe të mundshme. Kuota roz që ka faj juaj. Po, faj im, i tëri, krimi dhe ndëshkimi. Dhe mbas 20 viteve, kur hyra në parlament me dëshirën shumë të madhe për të kontribuar, dhe kur kuptova se çfarë ka parlamenti shqiptar, me dhimbje dhe trishtim them që është vendi ku pasqyrohen, është tamam si vendi i harureve të avgjisë, që pasqyrohen të gjithë problematikat e Shqipërisë. Po çka të Shqipërisë sot? Dhe në qoftë se do të bësh hartën e Shqipërisë, shih profilin e çdo deputeti dhe je në qartë, i qartë, si të kuptuar që gjithë problemi i Shqipërisë, shqiptarëve është kodi zgjedhor. Gjithë problemi, i gjithë problemi i demokracisë së Shqipërisë. Pra fajin e Kastaliu me Edin jo, tani. Dhe do t'ju po, dhe do t'ju kujtoj historinë, historinë e 2008-s, kur un kam qenë në krye të demonstratës. Është shumë e thjeshtë të thuash që e i zonjë çka ke bërë ti, ose e i ti zotëri çfarë ke bërë, por kur kam qenë në krye të gjithasaj kauze shumë të madhe, që nisi atëherë Zoti Meta me dy deputetët, me grevën e Oris. Dhe për atë që nuk e mbaj mend, e kam mbështetur Nard Ndoka madje tani. Po, e kam mbështetur Nard Ndoka dhe ka qenë shumë aktiv dhe të gjithë kuptuan që historia e dy partive, se do t'i japim Cezarit atë që meritojnë, është si historia e stolit dhe mbretit të Dyrematit. Dhe do ta tregoj pak për qytetarët që ta bënden çik më të shumë shkurt, me po, një minutë. Po. Stoli dhe mbreti ishin dy vëllezër. Njëri quaj mbret dhe tjetri quaj stol. Dhe vendosën që hera herës të ndanin pushtetin e tyre. Okay. Por ishin vlezër kështu shpirtëror. Dhe njëherë ulej stoli, ulej mbreti në front dhe i fliste stolit. Pasaj mbas disa kohësh kalonte dhe duhet shkonte mbreti në tualet. Atëre stoli zinte vendin mbretit dhe mbreti kthehej stol. Okay. Që do të thotë. O ka dy momente. O marje pushteti ose rregullim shteti. Dhe që të regulo shtetin, por i kthejmë tani ligjit të djeshëm. Unë kam qënë pro jo vetëm mbyllje së basteve, po kam qënë pro që asnjë nga këto gjëra që ekzistojnë sot, që janë të këqija shumë të mëdhaja të mos jetonin në Shqipëri. Po si historia e hapjes së universiteteve që u nis pozitivisht dhe përfundoi me problematika në kioska dhe me diplomash. Dhe problematika dhe kioska diplomas dhe kioska të diplomave nuk ishin universitetet private, po fatkeqësisht ishin dhe publikët që s'kishin kaluar në nivelin e standardit dhe të rankimit dhe të cilësisë që jemi sot në një situatë shumë kaotike dhe kemi shumë problem, gjithë bota ka kamarierë me diplomë, nuk por, ka vetëm Shqipëria, por në qoftë se neve atëherë, sepse nuk po bëjmë politikën për nxitjen dhe përthithjen e asaj që quhet brain drain, pra të trurit të shqiptarëve, ashtu dhe u hap atëherë për arsye se nuk po bënte një politikë të qartë qeveria. Ku do t'i çonte njerëzit, nuk ishte bërë një studim siç nuk ka bërë edhe sot, deri në 2030-ën, a e dini ju që në 2030-ën 60% e të rinjve nuk mund të punsohen dot nëse nuk do të kenë mbaruar një arsim të lartë të mesëm, sepse teknologjia po ecën në shpejtësinë e dritës dhe nëse qeveria sot nuk do marri nismën që ta bëjë arsimin e mesëm detyrues, ne do jemi prapë vendi shumë vonë që nuk do kemi shansin për të realizuar këtë gjë. Kështu është dhe historia e lërave të fatit që të tëri kishin parasyve, të gjithi donin se shkonin luanin vetë, mos themi emra që i dini më mirë ju se sa unë, dhe që bëjnë sot Pons Pilatin dhe votuan, dhe dinë se sa shumë ble kanë lënë lartë të poshtë. Është histori që përsëritet se ndodhi me firmat piramidale. Po, është njëta histori tani, për të hequr vëmendjen në një gjë shumë të madhe, që po na lëviz tokën në këmbë, hajde të bëjmë me mënyrë të përshpejtuar këtë situatë, se nesër do të shikojmë se ç'do ketë mbrapa. A do ketë arrestime të tjera me informacionet që ju keni? A do bjerë qeveria nga këto arrestime dhe nga këto skandale? Me thënë të drejtën, në ka një njeri që nuk e pëlqen fjalën arrestim jam vetë, për arsye se sot... Se më pëlqen shumë. Sot, e dini si është statistika e Shqipërisë në raport me Europën? Jo. Jemi vendi i parë në Europë, që kemi për numër popullate, një në 1000 banor i kemi në burg. Okay. Që do të thotë, që kjo statistikë për një sociolog, do thoshe që qeveria ka koqë ka rënë, që do të thotë, kur qyteti nuk kujdeset për qytetarët e ti, po i fut në burg, sepse burgu çfarë është? Është që ti ke bërë faj, dhe në pas faj që ti ke bërë, ti duhet të bësh dënimin, që të reintegrohesh dhe pastaj të vazhdosh jetën, pra është, një moment i caktuar ku ti nuk e të drejtë më ligjërisht ti je i privuar nga disa të drejta. Shkelje, absolutisht, por pse ti e lejon që ta pishkeljen, që do të thotë,
që ti nuk je shtet që je ndërtuar mbi bazën e ligjeve dhe mbi të gjitha këto teori dhe mbi të gjithë të qasje apo mbi të gjithë situatë, unë do të isha e mendimit që tashmë qeveria ka rënë, miku im. Tani mbahet si puna e atyre që quhet, kjo nuk quhet më qeveri. Këta janë koltukofag dhe noli thoshte. Noli thoshte, koltukofagu është njeriu më i keq. Që i po i ti presësh njërën dorë, a i do kapet me tjetërën. Po ti presësh njërën këmë, do kapet me tjetërën. Dhe në fund, po ti presësh dhe trupin, a i do kapet me dhëmp, derisa ti presësh kokën. Dhe do doja shumë të mos ta bëja këtë pyetje. Po bëje. Sinqerisht, do doja me shpirt mos ta bëja këtë pyetje. Po bëje. Ilir Meta është i till? Ilir Meta është president e Republikës së Shqipërisë. Është përtej palëve dhe as ka shans për të quajtur Ilir Meta. Është fenomeni i njeriu që ka krijuar karrierën e tij politike dhe është formuar mbi të gjitha luftrat dhe betejat dhe është i vetmi politikan sot në Shqipëri që kur ju shfaq një problem dha dorëheqjen dhe u vendos para drejtësisë. Edhe Fatmir Mediu pas Gërdecit. Atëherë edhe Fatmir Mediu i dytë apo dhe cili do gjoft i treti ashtu siç përshëndes drejtorin ish zëvendësministrin kolegun tim që dha dorëheqjen për historinë e vllajit që ishte një nga gestet më Isarajin dhe që është Arben Isarajin praktikisht është arrestuar kushdo me emrin Arben këto kohë dhe shpër emri i vështirë ta kesh emrin Arben përjashtoj Ametën e përjashtoj Ametën për përjashtu. Momentin këtë e ti po sigurisht okay. po sigurisht okay. Ilir Meta. Ilir Meta është figura unë fakt e kam konflikt interesi dhe do që ta gjin do ta dëgjonte po për te konfliktit interesit unë ti të them që sot për sot është burri që po tregon që menaxhon Shqipërinë edhe kur ligjërisht janë munduar të ja mbyllin historinë e kompetencave edhe kur ja çojnë ligjet dhe pasaj prap ja zhbëjnë. Si që ishte dekreti për teatrin kombëtar? Ashtu si që ishte dhe historia e ujrave të detit që... Pa. Aty të thënë që... Që u morë një mësimi mirë dhe u kuptua që kur burri shtetit është burri shtetit, vla, nuk ka frikë nga karike e ti. Dakor, të e mbyllim dhe, me dhe reklamen. Për te reklame, dhe ne duhet kemi respekt... Si për figurën e presidentit. Unë si që unë kam respekt për figurën e presidentit të kryeministrit të kryetarit të opozitës, të kryetarëve të opozitës, sepse e dua institucionin. E çuditshme, kemi një orë intervistë. Kemi një orë që flasim. Këtu zakonisht intervistat e mia nuk janë kurrë kaq gjata. Normalisht ju jeni person me përmbajtje, por e papesueshme që ju gjatë 60 minutave të fundit, megjithëse folëm për krim politik në nivelet më të larta, nuk e keni përmendur emrin e Edi Ramës asnjëherë vetëm. Pse? Sepse për mua Edi Rama si emër. Si emër, për mua si emër ka vlerë. Absolutisht po. Okay. Si kryeministër pasaj është trishtim. Një kritik që ja keni bërë Monika Kryemadhit edhe mund të ndani me publikun e kafeinës, cila është? Kritik Monikës? Shpeshherë ne të dyja debatojmë shumë fort. Madje debatojmë në... dhe këtu të thoja që kemi një qasje ndryshe nga gjithë partit e tjera, ndosha për faktin që kemi bërë parti më debatuse dhe më e hapur në mënyrën e qasjeve dhe këndvështrimeve, sepse në fakt të ta lejon, Monika. Mm-hmm. Ka një komoditet shumë të madhë me të, kur vjen puna për të diskutuar politikisht dhe për të qënë politikisht korekt. Okay. E para, e dyta, kur nuk të vë në ngasje dhe në vështirësi, do të thotë të shef profilin tënd dhe unë duat të jem shumë e sinqert me ju në 20 vitet e mija në politik, asnjë lider partije, po asnjë. Nuk më ka vën kur që të dalë para mikrofonit të them një gjë që unë se kam menduar. Ose të flisni në telefon me Avdylet, për shembull. Si që ka ndodhur diku tani, tjetër. Njerëzit nuk lindin kriminal. E kuptoj. Njerëzit i bën politika kriminal. Dhe ky është faji i politikës. Për të gjithë ata që ne sot i quajmë kriminal, ata nuk kanë lindur. Ata nuk kanë lindur të tillë dhe unë nuk dua të penalizoj asnjë fis, nuk i njoh fare, sinqerisht dhe më vjen keq që nuk i njoh, se ndoshta do shifja profilin e tyre shumë interesant. Në qasjen psikosociale se nuk bëj vetëm politik, po shoh edhe profilet e njerëzve për të kuptuar dhe për të dhënë ca këshilla të mira që nesër kur të mos jem në politikë aktive, po të jem prap pasivisht në politik, të them që shqiptarët lindën të mirë, u bën gjatë rrugës problematik,
sepse politika i përdori të tillë, sepse ju bleu identitetin në emër të varfërisë. Dhe patjetër që me këtë frazë duhet mbyllet kjo intervistë, zonja Male, shumë faleminderit. Ne duhet të shkëputemi bashkë nga njëri tjetri në këtë moment, por ju miq të dashur nuk duhet të shkëputeni nga ky program, të paktën deri në 10:00, edhe një herë faleminderit zonja Male. Faleminderit shumë ju.